Përshëndetje të nderuar teleshikues, rikthehemi bashkë me të tjera zhvillime këtu në News24. Një shpërthim tritoli ka ndodhur në orët e para të mëngjesit të kësaj diele në Vlorë. Fatmirësisht nga shpërthimi ka patur vetëm dëme materiale. Ngjarja ndodhi në banesën e marangozit Jovan Çela në lagjen Isa Boletini. Nga shpërthimi nuk ka pasur të lënduar, ndërsa kryefamiljari mësohet të ketë deklaruar në polici se nuk ishte konflikte me askënd. Vlora tronditët sërish nga shpërthime eksplozive në të gdhirë të mëngjesit të sotëm, pikërisht në orën 03:20 në lagjen Isa Boletini, banorët kanë dëgjuar një shpërthim që tronditi pallatin. Lënda plasëse ishte vendosur në banesën e 43 vjeçarit Jovan Çela, i cili banon në katin e 4 të pallatit ku ndodhi ngjarja. Si pasojë e shpërthimit, fatmirësisht nuk janë shënuar të lënduar veç dëmeve materiale. I zoti shtëpisë me profesion marangoz mësohet të ketë deklaruar në polici se nuk ishte në shtëpi në momentin e ngjarjes, ndërsa tmerri i shpërthimit është përjetuar nga bashkëshortja dhe fëmijët e tij. Ai mësohet të ketë deklaruar oficerëve të policisë gjyqësore se nuk kishte konflikte me askënd dhe nuk i dinte motivet e ngjarjes tronditëse. Nga këqyrja e vendit të ngjarjes, ekspertët kanë arritur në konkluzionin se lënda plasëse ishte aktivizuar me fitil dhe jo përmes komandimit në distancë. Një trafik i lëndëve narkotike nëpërmjet kufirit jeshil me Greqinë është goditur nga policia duke sekuestruar 46 kg dhe 140 gram lëndë narkotike, kanabis sativa. Në prangat të policisë kanë rënë 2 shtetas nga Fieri dhe Berati, përkatësisht 23 dhe 25 vjeç. Të rinjt po transportonin lëndë narkotike nëpërmjet 2 çantave të shpinës. Operacioni ka nisur 48 orë më parë nga policia kufitare e Livadhias në Sarand në bashkëpunim me seksionin për hetimin e narkotikëve në komisariatin e policisë Sarand, ku gjatë patrullimit në kufirin jeshil, policia kufitare ka konstatuar shtetasit që po transportonin lëndë narkotike në drejtim të shtetit grek. Po punohet për dokumentimin dhe zbardhjen e plot të këtij rasti. Policia greke ka ndërmarrë një operacion të madh në Athinë, ndërsa janë arrestuar 22 persona, mes të cilëve 11 grek dhe 11 huaj, ku disa prej tyre janë shqiptar. Operacioni është zhvilluar prej ditës së djeshme nga sektori i luftës kundër krimit të organizuar të Athinës në ishullin Zakinthos. Të arrestuarit akuzohen si pjesë e një grupi të strukturuar kriminal të trafikut ndërkombëtar të drogës. Shumica e arrestimeve janë bërë në Zakinthos, por arrestime ka patur edhe në Athinë dhe Pirgo. Operacioni është kryer nga 20 agent civil të antikrimit të organizuar. Burimet bëjnë të ditur se kjo organizat ka arritur të sjellë në ishull 700 kg marijuanë. Vrasje, drog, shantazh dhe gjobvënie janë disa nga akuzat e rënda ndaj 11 anëtarëve të grupit Bajri tashmë të prangosur, ndërsa 2 të tjerë janë shpallur në kërkim. Ndër viktimat e tyre është edhe një vajzë 15 vjeçare, e cila para vrasjes në vitin 2002 ishte mbajtur peng. Grupi po hetohet edhe për disa nga ngjarjet e fundit të ndodhura në Shkodër. Vrasje, drog, shantazh, gjobvënie, trafik droge. Për këto akuzat të rënda pas 6 muajsh hetime prokuroria për krime të rënda, policia e shtetit në bashkëpunim me partnerët holandez kanë shkataruar grupin e shumë përfolur në Shkodër, të njohur si grupi Bajri. Prokuroria për krime të rënda në bashkëpunim me drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit, në kuadër të strukturës Task Force speciale, ka finalizuar me sukses operacion në Oaz. Të gjithë arrestimet janë kryer me vendim të gjykatës së krimeve të rënda. Në kërkim u shpallën 2 anëtarë të këtij grupi kriminal, për të cilët gjykata ka dhënë masën e sigurisë arrest me burg për shtetasit EB 45 vjeç dhe NH 34 vjeç. Veprimet hetimore në drejtimin e prokurorisë së krimeve të rënda deri në goditjen e plot të gjithë këtij grupi kriminal Bajri kanë zgjatur mbi 6 muaj. Janë kryer 10 orë përgjime, mira informacione të shkëmbyera me partnerët. Janë analizuar mira faqe të dhëna, si dhe edhe janë kryer veprime proaktive në teren përmes kontrollit nga ajri me dron. 11 persona janë vënë në pranga si dhe 2 të tjerë janë shpallur në kërkim. Ata akuzohen për vrasje me dashje, armbajtje pa leje, organizimi lotarive të palejuara, pastrimi produkteve të veprës penale të kryer në bashkëpunim, shantazh, mos kallëzim krimi dhe prodhim e shitje të lëndëve narkotike. Si vepra të rënda kriminale të dokumentuara deri tani janë 2 vrasje të ndodhura në Shkodër, ngjarje e ndodhur në datën 7 shkurt 2001
ku u vra shtetasi me inicialet AT dhe ngjarja e datës 20 qershor 2002 ku u vra shtetasi FH 15 vjeç. Në mes të arrestuarve janë edhe 2 njerëz të sportit, të akuzuar për trukim ndeshjesh. Në pranga ka nërë një prej emrave më të njohur të futbollit shkodran dhe shqiptar, ish portieri i Vllaznisë Armir Grimaj, si dhe portieri i Beslidhjes Fabiol Rexhepi. Drejtuesja e krimeve të rënda Donika Prela dhe drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit Ardi Veliu thanë se po punojnë për dokumentimin e ngjarjeve të tjera që lidhen me ngjarjet e fundit në Shkodër. Gjatë veprimeve hetimore ka rezultuar dhe është provuar në javët e fundit se antarët e këtij grupi kriminal kanë kanosur dhe shtrënguar disa shtetas për dhënie shumas të konsiderueshme parash. Ky grup është i dyshuar dhe po hetohet intensivisht për disa nga ngjarjet e fundit të ndodhura në Shkodër. Policia e shtetit ka sekuestruar resortin Oaz në Velipoj dhe një lokal në Shkodër në pronësi të grupit të bajrave, pasi dyshohen se janë produkti ardhur nga aktiviteti kriminal, 3 automjete dhe një numër të konsiderueshëm celularësh. Policia e shtetit në 2 javët e fundit ka zhvilluar disa operacione në zona dhe qytete problematike të vendit. Në Shkodër, në Nikël, por dhe në Lushnjë, janë shoqëruar dhe arrestuar disa persona. Do lidhemi me një herë me stelin e Partisë Demokratike, ku po flet deputetja Ismira Ulqinaku në deklarat për mediat, e ndjekim. Koncesionet dhe tenderat korruptiv të qeverisë së Edi Ramës po zhvasin gjithnjë më shumë shqiptarët. Nga kasat dhe pajisjet e reja fiskale që do t'i kushtojnë secilit biznes të paktën 600 euro, shumë shpejt shqiptarët do të paguajnë akoma më shumë edhe për karburantet. Qeveria e Edi Ramës ka vendosur të japë me koncesion të klientët e tij kontrollin e kolaudimit të pompave të karburanteve. Aktualisht, ky është një shërbim shtetëror, por korrupsioni në qeveri ka vendosur që t'ja kaloj atë privatit, i cili do të vendos cilat pompa karburantesh i vjedhin shqiptarët dhe cilat pompa nuk i vjedhin. Fitimi për koncesionarin, klienti Edi Ramës, llogaritet të jetë rreth 60 milion euro, të cilat do të paguen nga shqiptarët ose tek çmimi ose tek sasia e karburantit me të cilën do të furnizohen nga pompat e kolauduara prej kompanisë private. Kjo është e njëjta kompani që ka marrë me koncesion shkollat e Tiranës, me pronar Gentian Sulën. Është e njëjta kompani për të cilën qeveria shpiko një koncesion tjetër korruptiv prej 95 milion eurosh, atë të tarkave me çip. Por që për shkak të presionit të opozitës dhe pakënaqësisë së qytetarëve, qeveria u tërhoq nga ky koncesion absurd dhe korruptiv. Kontrolli i matjes së pompave të naftës për shkak të kritereve të vendosura që tenderi të fitohet vetëm nga kompania e Gentian Sulës, vendos monopolin në treg duke shkatruar garën dhe duke thelluar përqendrimin e ekonomisë në pagduar. Arben Ahmeta i gënjen paturpsisht, duke thënë se sistemi i ri monitorimit të tatimeve nuk do të ketë kosto shtesë. Partia Demokratike është e vendosur të denoncojë dhe më pas të anullojë çdo koncesion apo tender që vjedh shqiptarët për llogaritë e Edi Ramës, ministrave të tij dhe drejtorëve të tij. Lufta me tolerancë zero ndaj korrupsionit është alternativa e Partisë Demokratike për të nxjerrë vendin nga gremina ku e ka hedhur bashkëqeverisja me Edi Ramës me krimin dhe korrupsionin. Faleminderit. Ishte deputetja Ulqinaku në një deklarat për mediat nga stelia e Partisë Demokratike. Ne do të vijojmë me të tjera zhvillime. Krimet e rënda kanë në kurriz anëtarët e grupit të shkatruar, një prej të cilave vrasja në vitin 2002 një vajze 15 vjeçare që Behar Bajri e mbante peng në shtëpinë e tij. Me po të njëjtën armë u provua se ishte vrarë edhe Arben Tuzi, por askush nuk u dënua për këto krime. Në orët e vona të mbrëmjes së 20 qershorit të 16 viteve më parë, policia e Shkodrës u njoftua për një ngjarje të rëndë kriminale. Në shtëpinë e Behar Bajrit, një emër i njohur për policinë shqiptare dhe të huaj, u gjete pajet Fabiola Hyseni, 15 vjeçe. Vajza e cila ishte rrëmbyer dhe detyruar të bashkëtonte me Behar Bajrin kishte një plumë poshtë para krahut. Pranë trupit të pajet të vajzës u gjet një armë tip pistolet. Pas disa muajsh, prokuroria e Shkodrës asë kohë i pushoi hetimet, duke konkluduar se e mitura ishte vetë vrarë. Behar Bajrit nuk u hyri gjem në këmbë, por 10 muaj më parë pas një hetimi të nisur për të dyshuarin si pjesë e grupit kriminal,
Prokuroria për krime të rënda rihapi disa dosje të vjetra, mes tyre edhe ato që lidhej me 15 vjeçaren të cilës i ishte ndryshuar edhe mbiemri në Bajri, ndonse pas elebrim për shkak të moshës së mitur. Pas një eksperimenti hetimor, prokurorët e krimeve të rënda dolën në konkluzionin se e mitura ishte vrarë. Krimi i rënd u zbulua për shkak të pozicionit të plumbit që e reja kishte marrë poshtë para krahut. Pistoleta u dërgua për ekspertizë balistike në laboratorin kriminalistik dhe rezultoi se me të ishte qelluar për vdekje edhe Arben Tuzi. Krimi ndodhur më 7 shkurt të vitit 2001. Asë kohë për vrasjen e Tuzit, i cili ishte në konflikt me fisin Bajri, u dyshuan Behar dhe Ilir Bajri. Asnjëri prej tyre nuk u dënua për vrasje, por vetëm për akuzën e armbajtjes. Në vitet që pasuan, Behar Brajovic Bajri është dyshuar për disa vepra të rënda kriminale. Së fundmi ai u arrestua më 15 gusht të vitit 2016 për atentatin ndaj Donald Shtjefënit. Operacion tërësisht shqiptar e ka konsideruar zëvendës ministri i Brendshëm Besford Lamallari goditjen e grupit kriminal Bajri. Lamallari theksoi se hetimet për këtë grup kriminal do të vazhdojnë, ndërsa sipas tij operacioni Forca e Ligjit do të vijojë duke prekur edhe grupe të tjera kriminale aktive në vend. Zëvendës ministri i Brendshëm Besford Lamallari ka zbuluar detaje për operacionin Oaz ku arrestuan 11 persona si pjesë e një bande kriminale, pjesës së cilës ishte edhe Safet Bajri, i njohur si i Forti i Shkodrës. I ftuar në emisionin Kjo javë, zëvendës ministri tha se operacioni është tërësisht merit e autoriteteve shqiptare, konkretisht policisë dhe prokurorisë. Ky është një operacion mirëfilli 100% operacioni autoriteteve shqiptare. Pas mbledhjes të gjithë këtyre informacione, vëzhgimeve ambientale, vëzhgimeve edhe nga ajri, të lëvizjeve të anëtarëve të grupit, të gjithë këto informacione intensive të hetuesve të task force speciale kanë bërë të mundur të operacion të shkëlqyer, do të thoja, të policisë shqiptare në drejtimin e prokurisë së krimeve të rënda. Sipas zëvendës ministrit, e veçanta e këtij grupi kriminal ishte fakti që ata bashkëpunonin me grupe të tjera kriminale brenda dhe jashtë vendit. Ajo çfarë është veçori ose një ndryshim në modus operandi ose mënyrën e sjelljes së këtij grupimi kriminal kanë qenë dhe interlokucionet me grupet e tjera kriminale, bashkëpunimi i cili ka qenë si me grupet brenda dhe jashtë vendit, por edhe shkëmbimi i favoreve kriminale. Lamallari u shpreh kritik për punën e prokurorisë e gjykatave në vite, pasi anëtarë të këtij grupi kriminal kanë marrë dënime qesharake për vepra të rënda kriminale. Po ashtu ai theksoi se operacioni Forca e Ligjit do të vijojë, duke prekur edhe grupe të tjera kriminale aktive në vend. Policia e shtetit foli përsëri me forcën e vendosmërisë sonë në luftën kundër krimit. Kështu e komenton kryeministri Edi Rama operacionin Oaz për shkatrimin e grupit kriminal Bajri. Sipas kryeministrit, Forca e Ligjit prangosi rrjetin kriminal të Shkodrës pas një pune policore disa mujore të shtrirë edhe jashtë vendit. Respekt edhe për vendosmërinë e prokurorisë, Forca e Ligjit po përshkallëzohet, përfundon reagimin e Edi Rama. Për ministrin e jashtëm, deputeti i Shkodrës, Ditmir Bushati, kjo është një ditë e mirë për qytetin e tij, fal vendosmërisë së qeverisë për të luftuar krimin. Gjuhët e përdala të atyre që krimin e duan për politikë dhe politikën e bëjnë për të kriminalizuar kundërshtarin, konfirmojnë suksesin e sotëm, shkruan Bushati në Twitter, si replik ndaj deklaratave të bëra më herët nga deputeti demokrat Edi Paloka dhe ish kryeministri Berisha. Deputeti demokrat Paloka i drejtoi disa pyetje Bushatit se sa herë është takuar me Bajrot, ndërsa ish kryeministri Berisha tha se eksponentët e kësaj bande kanë lidhje me Edi Ramon, Bushatin dhe deputet të tjerë që Berisha i etiketon si sicilist. Sa ka që ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Luigi Soreka, mirëpret operacionin e rëndësishëm. Për diplomatin evropian, si kundër shkruan në rrjetet sociale, lufta kundër krimit të organizuar dhe trafikimit të drogës janë prioritetet kryesore për Shqipërinë dhe Bashkimin Evropian. Të arrestuarit e bandës së Bajrajve ishin truproja të ministrit Bushati në fushatën e vitit 2017. Deklarata vjen nga kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi, e ftuar në emisionin Kjo javë me Nisida Tufën. Ndër të tjera, Kryemadhi komentoi ngërçin e krijuar në prokurorinë e krimeve të rënda, si edhe zgjedhjet vendore të cilat mbahen vitin e ardhshëm. Aktualiteti politik si dhe ngërçi i krijuar në prokurorinë e krimeve të rënda ishte në fokus të bisedës së kryetares së Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi në studion e emisionit Kjo javë.
Duke e komentuar zhvillimet e fundit në prokurorinë e krimeve të rënda, kryemadhi tha se Arta Marku nuk mund të caktoj prokuror për dosjet, pasi kjo bëhet më short. Gjyqësia e shtrigave ndaj prokurorëve dhe gjyqtarëve ka qenë e jashtëzakonshme, ka qenë diskriminuese, intimiduese, shantazhuese, në mënyrë të tillë që pak nga pak të vendoseshin në një cep dhe në mënyrë të tillë të asimilohesh të pushtetit tyre në duart e qeverisjes të Edi Ramës. Sot, prokurori i përgjithshëm sipas kushtetutës nuk ka drejtën e delegimit të çështjeve, të marrë dhe të vëridosë. Sot, prokurori i përgjithshëm s'ka asgjë faktikisht. Aq më keq, prokuroria e përkohshme, e cila në një farë mënyrë nuk ka asnjë lloj kompetence për ta bërë. Sepse tashmë gjërat janë sipas kushtetutës së re, janë nëpërmjet shortit, janë nëpërmjet po themi mënyrave të tjera të shpërndarjes së dosjeve. Deklarata të forta kryetaria e LSI-s bëri edhe ndaj ministrit të jashtëm Ditmir Bushati, për të cilin tha se të arrestuarit e bandës së Bajrajve në Shkodër i kishte truproja në fushatën elektorale në zgjedhjet parlamentare të 2017-s. Çfarë dini ju për përfshirjen e zotit Bushati, zëna kryemare? Zoti Bushati ka pas bodyguard të vet në fushatë elektorale. Ne dim shumë mirë se si terrorizoheshin njerëzit në Shkodër, që i kishin të ndara me rrugica me gjëra. Mendoj që nuk është thjesht e zotit Bushati, se sa është më shumë vetë zoti Rama, ai i cili ju ka lejuar makinën e blinduar, ai i cili ju ka lejuar transaksionet bankare, ai i cili ju ka lejuar shumë gjëra tjera, të cilat besoj që nuk ndoshta mund mos t'i kenë institucionet shqiptare për gjimit e tyre, por do t'i kenë ato ndërkombëtare. Ndërsa zgjedhjet vendore janë në prag, kryemadhi tha se Lëvizja Socialiste për Integrim dhe Opozita e Bashkuar ka nisur tashmë punën për fushatën elektorale. E pyetur nëse opozita do të hynte në zgjedhje me kryeministër Edi Ramën, kryemadhi u shpreh e bindur se ai nuk do të jetë në këtë post deri në qershor. Çështja e zgjedhjeve lokale ose ndarja e tortës, po themi, elektorale, për ne nuk ka fare rëndësi, për ne ka rëndësi të kryen zgjedhje të lira të ndeshme. Për ta kuptuar qartë, opozita do të hyjë në zgjedhje me Ramën kryeministër? Po kjo s'ka rëndësi, se kam përshtypjen që Rama s'do rezistoj dot deri për zgjedhje. Në një qershor? Po, jam e bindur. Arrestimi i Safet Bajrit nuk ka kaluar pa vëmendje edhe në Belgjik, një ndër vendet ku 34 vjeçari shkodran është i njohur për emrin që ka lënë në botën e krimit. Mediat belge e cilësojnë Bajrin si një ndër kriminalët më të rrezikshëm të Europës. Për Bajrin dhe familjen e tij pati shkruar edhe gazeta belge ora e fundit, duke i cilësuar një ndër 5 familjet mafioze të Shkodrës. Lajmi të arrestimit të Safet Rustemi Bajrit përveç mediave shqiptare i kanë bërë jehon edhe mediat e huaja dhe pikërisht ato belge. Për ta, Safet Bajri është një nga kriminalët më të rrezikshëm të Evropës. Ai është i dhunshëm dhe familja e tij ka bërë disa vrasje në Shqipëri. Kështu e përshkruajnë Safet Bajrin mediat belge, teksa theksojnë që ai ishte i dënuar me 22 vite burg në Belgjik, por i shpëtoi vuajtjes së dënimit për shkak të dëbimit nga zyra e të huajve. Kjo nuk është hera e parë që mediat belge shkruajnë për Safet Bajrin, duke bërë të njohur edhe për atë pjesë të shqiptarëve që nuk e njihnin. Më 13 korri, gazeta Le Dernier Heur kishte botuar një shkrim për 34 vjeçarin. Ajo quante Shkodrën një Palermo të re që kontrollohej nga 5 familje mafioze, mes të cilave edhe familja Bajri. Gazeta kishte verifikuar edhe se Safet Bajri ishte rikthyer në vendlindje dhe rrinte në Velipoj. Gazetarët belg kishin arritur ta fotografonin Bajrin dhe thonin se fundjavën që u vra ish polici Boran Burçana dhe bashkëtuesja e tij Silvin Doci, ai ishte parë në taracën e një lokali në Velipoj. Federata Shqiptare e Futbollit është e prirur të besojë në pafajësinë e trajnerit të kombëtares të futbollit të femrave të ndaluar nga policia. Grima u arrestua në Shkodër dhe akuzohet për trukime të ndeshjeve, si dhe për lidhje me bandën Bajri. Federata Shqiptare e Futbollit reagon për ndalimin e Armir Grimës, trajneri i ekipit kombëtar të femrave të futbollit. Në qëndrimin e saj, Federata thot se është e prirur të besojnë në pafajësinë e plot dhe mos përfshirjen e trajnerit Armir Grima në rrjetet kriminale. Një herazi FSHF shpreh se është në pritje të zbardhjes së plotë të akuzës që rëndon mbi trajnerin Grima. Një moment i tillë nuk mund të përbojë objekt sulmi karshi Armirit, për sa kohë drejtësia nuk ka dhënë vendimin e saj, madje as nuk ka nisur ende të bëjë punën e saj. Citohet në reagimin zyrtar të FSHF-s, që deklaron se do të ndjek me shumë qetësi dhe seriozitet e curinë e kësaj ngjarje, duke ftuar një herësh të gjithë të presin mbylljen e procesit
dhe të frenojnë emotivitetin e tyre momental kërshqitre njerit Grima, të cilin e vlerëson si njeri me reputacion dhe personalitet të lartë në ambientin e futbollit shqiptar dhe jo vetëm. Një biznesmen në Bulqis ka rënë prej grabitjes të disa personave të armatosur dhe me maska. Ata dhunuan banesën e tij ndërsa i morën automjetin. Policia pohon se ka shoqëruar disa persona të dyshuar, ndërkohë që ish kryeministri Berisha i akuzon se po mbajnë të fshehtë ngjarjen, ndërsa denoncon se bëhet fjalë për pengmarrje. 3 persona të maskuar dhe të armatosur kanë dhunuar banesën e një biznesmeni në Bulqis. Sipas policisë, grabitësit shfrytzuan momentin kur Ahmet Mira, pronari i një lokali dasmash, së bashku me gruan kanë hyrë në oborin e banesës dhe kanë parkuar makinën e tyre Benz. Në nkërcënimin e armës, 3 autorët kanë detyruar burrë dhe grua të hynë në banesë, ku kanë kontrolluar për sende me vlerë. Ata janë larguar duke marrë automjetin Benz në pronësi të shtetasit Ahmet Mira. Policia tha se ka shoqëruar si të dyshuar 8 persona dhe ka shpallur në kërkim një tjetër. Sa kaq për ngjarjen, ish kryeministri Berisha jep një tjetër version, duke shkruar se grabitësit hynë me dhunë në familje dhe pasi kanë lidhur pjesëtarët e saj, mbajtën peng kryefamiljarin biznesmen. Rahën nënën, nusen e shtëpisë dhe burrin, madje nuk kursyen as fëmijët, duke bërë terror. Gjykata e Shkodrës liroi 9 mjekët dhe infermierët e spitalit rajonal, të cilët u arrestuan për shpërdorim detyre. Për 8 prej tyre, gjykata caktoi detyrim paraqitje dhe garanci pasurore, ndërsa për mjekun Luan Dragusha u dha liri pa kushte, duke i hequr çdo akuzë. Gjykata e Shkodrës liron mjekët, infermierët dhe farmacistët e spitalit të arrestuar 2 ditë më parë për akuzën e shpërdorimit të detyrës. Gjykata rivlerësoi masën e sigurisë duke vendosur detyrim paraqitje dhe garanci pasurore për 8 prej tyre. Mes të liruarve janë edhe 2 drejtorët e spitalit të Shkodrës, përparim Çela dhe Dhurata Oruçi, e cila ishte e shpallur në kërkim. Mjekut Luan Dragusha ju revokua masa e sigurisë dhe u la i lirë nga të gjitha akuzat. Seanca e rivlerësimit të masës së sigurisë u mbajt me dyert të mbyllura, jashtë ambienteve të gjykatës ishin shumë infermierë dhe familjar, në mbështetje të kolegëve dhe të afërmëve të tyre. Arrestimi i mjekëve u bë 2 ditë më parë pasi ata akuzoheshin se kishin abuzuar me tenderin e barnave mjekësore për spitalin e Shkodrës. Për këtë vendim pati reagime të shumta nga administrata e spitalit dhe sindikata e shëndetësisë, të cilët e cilësuan si akt të paprecedent. Policia e Tiranës ka finalizuar operacionin e koduar TVSH duke vënë në pranga 4 persona që kishin krijuar një skem mashtrimi dhe akuzohen se i kanë shkaktuar shtetit një dëm prej 350 milion lekësh të reja. Të arrestuarit janë Gëzim Çela, 59 vjeç, Flamur Zoto, 67 vjeç, Xhemal Kushova, 58 vjeç dhe Ylber Molla, 58 vjeç, i dënuar më parë për mashtrim. Në bashkëpunim me njëri tjetrin, këta persona kishin krijuar një skem mashtrimi, duke krijuar 6 firma fiktive me nip të shëtitës me selin në Tiranë me qëllim shmangjen e pagesave të TVSH-s dhe të tatim fitimit, duke i shkaktuar shtetit një dëm në vlerën e 350 milion lekëve të reja. Gjithashtu janë shpallur në kërkim edhe 6 persona të tjerë, për të cilët për shkak të hetimit nuk bëhen me dije të dhëna të tjera. Partia Demokratike i bën thirrje prokurorisë së Tiranës të nisë menjëherë hetimin për prokuroren e përgjithshme të përkohshme Arta Marku dhe të urdhërojë pezullimin e saj. Sipas deputetit Enkelej Dalibeja, gjatë 9 muajve në krye të prokurorisë, Arta Marku i ka shërbyer vetëm një qëllimi: shkatrimit e ekipit që po heton Sajmir Tahirin dhe shpërbërjes së grupit që nxori para drejtësisë Emiliano Shullazin. Arta Marku gjatë 9 muajve në krye të prokurorisë i ka shërbyer vetëm një qëllimi: shkatrimit të ekipit që po heton Sajmir Tahirin dhe shpërbërjen e ekipit i cili nxori para drejtësisë Emiliano Shullazin. Arta Marku largoi nga prokuroria e krimeve të rënda edhe Besim Hajdarmatën në të njëjtën ditë ku u kërkua sekuestrimi i pasurive miliona euroshe të habilajve. Dhe mbani mend, edhe Audi të famshëm AA003GB, me cilën habilajt bënin trafik ndërkombëtar droge. Shpërdorimi i detyrës nga Arta Marku
është një çështje e cila kërkon hetim të shpejt nga Prokuroria e Tiranës për të mos e lejuar shkatrimin e mëtejshëm të çështjeve Tahiri, Shullazi apo dhe ndonjë dosje tjetër për cilën është shqetësuar Edi Rama. Është po kaq urgjente nevoja për të verifikuar cilat janë lidhjet direkte apo indirekte të Arta Markut me Edi Ramën. Çfarë i kanë kërkuar krye prokurores përkohshme Fatmir Xhafaj, Ulsi Manja dhe Ermonela Felaj apo ndonjë deputet tjetër socialist. Hetimi pavonesë, përpadim penale të opozitës dhe pezullimi nga detyra i Arta Markut është shërbimi më i madh që prokurorët e ndershëm mund t'i bëjnë drejtësisë duke mos lejuar që një krye prokurore e përkohshme, një shërbëtore e krimit t'i bëjë Shqipërisë një dëm të përhershëm. Partia Demokratike denoncon tenderin për monitorimin online të sistemit të tatimeve dhe që sipas saj do të kushtoj bizneseve një dëm deri në 100 milion euro. Zbatimi i këtij tenderi për Partinë Demokratike do të jetë vrasësi i mira vendeve të punës dhe i falimentimit të mira bizneseve. Partia Demokratike nuk resh së denoncuar i tenderat të qeverisë, të cilat sipas saj janë korruptive dhe të parasaktuara. Në një dalje për media, deputetët Teorida Tabaku dhe Endri Hasa kanë denoncuar tenderin për monitorimin online të sistemit të tatimeve. Për Teorida Tabaku, tenderi është i parasaktuar, pasi kriteret e vendosura të dërgojnë tek firma që do ta fitojë, por ajo premtoi që Partia Demokratike do ta ndalojë zbatimin e këtij tenderi. Qeveria e Edi Ramos ka hapur një tender prej 15 milion eurosh për monitorimin e sistemit të tatimeve, duke përfshirë njëkohësisht edhe koncesionin e TVSH-s. Kriteret e tenderit janë përcaktuar që atë ta fitojë vetëm një kompani, për t'i dhënë asaj të drejtën ekskluzive që të bëjë ndryshime në sistem, por njëkohësisht të bëjë edhe ndryshime ekskluzive në ligjin e TVSH-s. Tenderi korruptiv prej 15 milion eurosh për monitorimin e sistemit online biznesit nuk do të zbatohet. Nëse tenderi do të vihet në zbatim, sipas Endri Hasës, do t'i kushtoj bizneseve në vend 80 deri në 100 milion euro, ndërsa një biznesi të vetëm nga 600 deri në 1000 euro. Sistemi i ri do t'i kushtoj biznesit shqiptar nga 80 deri në 100 milion euro. Me sistemin e ri qeveria do detyroj të gjitha bizneset. Monopoli që po krijon qeveria detyron çdo biznes që të heq kasa dhe sistemet që ka sot, për të blerë paresje të reja fiskale që punojnë me sistemin e ri. Se çdo biznes do të detyrohet të paguajë monopoli të ri 600 deri në 1000 euro, në mënyrë që biznesi i tyre të mos mbyllet nga hordhia e tatimorëve. Për Partinë Demokratike, Edi Rama nuk ka qëllim të ndihmojë biznesin, por e bën gjithçka për interesa personale dhe korruptive. Ministri i Financave dhe Ekonomisë Arben Ahmetaj është përgjigjur përmes një postimi në Facebook akuzave të Partisë Demokratike lidhur me sistemin e monitorimit të transaksioneve të biznesit. Sipas Ahmetaj, sistemi nuk do të ketë asnjë kosto shtesë për biznesin, ndryshe nga çfarë pretendojnë demokratët. Sa i takon kasave fiskale, ministri Ahmetaj thotë se ato nuk do të dalin jashtë funksionit, por do të përditësohen me sistemin e ri, duke ofruar opsione për sipërmarrjen pa kosto. Në të njëjtën kohë, ky sistem mundson një informacion më të qartë dhe në kohë për vetë biznesin, për transaksionet e deklaruara të tij me çdo biznes tjetër. Teksa ka zhvilluar një takim me strukturat në Elbasan, kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadi u shpreh se LSI do të zhvillojë takime të shpeshta duke u rakorduar edhe me Partinë Demokratike dhe PD-n në mënyrë që funksionimi të jetë sa më eficient. Kryemadi komentoi edhe arrestimin e ish-kreut të ARSH dhe Shamir Gjika, duke e lidhur këtë me presionet që po i bëhen LSI-s. Nga Elbasani, kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadi teksa ka zhvilluar një takim me strukturat në këtë qark. U shpreh se partia që ajo drejton do zhvillojë takime të përhershme dhe të shpeshta në mënyrë që funksionimi me Departamentin e Organizimit në Tiranë të jetë me eficiencë të plotë. Strukturat tona të LSI-s të Elbasanit shumë shpejt duhet të fillojmë dhe do të rakordohemi bashkë me strukturat e tjera. Qofshin këto të Partisë Demokratike, qofshin këto edhe të PD-s, në mënyrë të tillë që angazhimi dhe riorganizimi i përgatitjes për zgjedhjet lokale të jetë në mënyrë unisone. Duke u ndalur tek arrestimi i shkreut të ARSH-s Dashamir Gjika, kryetaria e LSI-s tha se ndalimi i tij është politik
Dhe se LSI nuk do të ndalet derisa procesi ndaj Xhikës të jeti pastër dhe larg shantazhimit që është bërë strukturave të LSI-s. Ne jemi shumë koshient për sa i përket çështjes së zotit Xhika, i cili është antar i Lëvizjes Socialiste për Integrim, ka qenë kryekoordinatori për Elbasanin dhe ndalimi i tij ne nuk marrim përsipër për sa i përket angazhimit të tij në administratën shtetërore, por jemi të bindur me 100% që ndalimi i tij është bërë për arsye politike dhe ne nuk do të ndalemi jo vetëm në denoncimin e kësaj, por nuk do të ndalemi edhe derisa gjithë procesi në të cilën e kanë futur atë të jetë i vërtet, të jetë i pastër dhe të jetë larg të gjithë atij konflikti interesi apo atij shantazhimi që është bërë ndaj strukturave të LSI-s. Sipas kryemadhit, gjendja në të cilën ndodhet sot institucioni i prokurorisë së krimeve të rënda tregoi edhe një herë që Edi Rama dhe maxhoranca kanë dashur të kapin sistemin e drejtësisë. Brenda 6 mujorit të parë të vitit 2018, plot 2.000 infermier janë larguar nga Shqipëria dhe pritet që deri në fund të këtij viti të kenë nënshkruar kontratat e punës me shtetin gjerman, edhe 4.000 të tjerë. Shifrat tronditse jepen nga presidenti i Shoqatës së Infermierëve të Shqipërisë. Pagat e ulta dhe kushtet e vështira të punës janë arsyet kryesore të largimit të infermierëve nga Shqipëria. Këto 2 vitet e fundit, bluzat e bardha të diplomuar në vendin ton, po largohen masivisht drejt Gjermanisë. Vetëm në 6 muajt e parë të 2018-s janë larguar plot 2.000 infermier. Ndërkohë pritet që deri në fund të këtij viti të kenë nënshkruar kontratat e punës me shtetin gjerman edhe 4.000 të tjerë. Shifrat alarmante zbardhen nga kreu i Shoqatës së Infermierëve të Shqipërisë, Elson Jaçaj. Ky i fundit thekson se pagat e ulta dhe kushtet e vështira të punës janë arsyet kryesore të largimit të punonjësve të shëndetësisë. 6 mujorin e parë ka pas mbi 2.000 infermierë që kanë ikur dhe nga qershori deri në fund të këtij viti llogaritet që janë rreth 4.000 infermierë që do largohen. Pra është një numër që vazhdon të rritet çdo ditë. Gjëja kryesore është paga e ulët që infermierët kanë në vendin tonë. Merr një pagë rreth 350.000 lekë të vjetra. Bëjnë punën e 2 apo 3 personave të tjerë që tashmë janë larguar dhe vendet e tyre nuk zëvendësohen. Higjiena është një nga burimet që rrezikon jetën e infermierëve. Janë të ekspozuar ndaj infeksioneve të ndryshme. Jo në pak raste, punonjësit e shëndetësisë janë përballur edhe me dhunën nga ana e familjarëve të pacientëve. Në fakt më të dënuar janë infermierët që punojnë nëpër urgjenca, përse është kontakti i parë me pacientin, dihet që ata vinë të agjituar. Shpeshherë pacientët vinë dhe të shoqëruar nga shumë familjarë, të cilët duan secili të sqarohet dhe duan shërbim direkt, ndërkohë që ne dimë që ka një fluks të rritur kohë të fundit në shërbimet e urgjencave. Një tjetër arsye që i detyron bluzat e bardha të largohen nga vendi është edhe pamundësia për të gjetur një punë. Kam kërkuar punë në shtet, të them të drejtën, sapo mbarova shkollën. Konkurrenca është shumë e lartë dhe janë dhe shumë gjëra të tjera që na pengojnë për të futur në punë me forcat tona. Shqyqyr që na u dha mundësia për të ikur në Gjermani dhe rrogat, jetesa dhe çdo gjë tjetër mua më duket më e mirë se sa këtu. Pas kërkesave të shumta për punonjës shëndetësie në Gjermani, shqiptarët e diplomuar në programet e mjekësisë ju janë drejtuar kurseve të gjuhës gjermane. Ata e shohin këtë shtet si një mundësi shumë të mirë për të rritur profesionalisht. Prej gati një viti ndjek kursin e gjuhës gjermane. Mora një përgjigje pozitive nga ambasada gjermane për vizë punë, si teknike imazheria në klinikë universitare në Köln. Dhe besoj se është një eksperiencë shumë e mirë për gjithë ne që kemi mbaruar studimet këtu dhe duam të rritemi profesionalisht andej. Vetëm një vit dhe gati 40 teknikë imazheria janë larguar. Kjo kategori profesionistësh po largohet nga Shqipëria për një të ardhme më të mirë me paga e standarde më të larta.